Shiko, brenda Parlamentit Evropian kemi shumë deputet të cilët janë me origjinë shqiptare. Për shembull, kemi një deputet shumë të famshëm në Suedi që përkalon mandatin e 4 si deputet Adnan Dibrani, me origjinë nga Kosova, tani kemi edhe një vajzë atje, që është deputetja më e re e Parlamentit Suedis, Aida Birinxhiku, vetëm 23 vjeçare. Dhe edhe këta kanë lobuar atje dhe të përfitimet e Evropës me ne janë kolosale. Pse? Sepse çdo njeri nga ne që kemi shku në Evropë, kemi dhënë dhuratë të paktën 2-5 fëmijë Evropës të gatshëm. Në për llogaritjet e Suedis, për shembull, për të arritë një fëmijë deri në moshën 18 vjeç, shtetit i kushton diku 20 milion euro. Dhe ne kemi dërgu se ne jemi fabrike fëmive, se shqiptar s'kemi zbulu iPhone-a, as makina, dhe me dhanë HP edhe në prodhim të fëmive. Kështu që Evropa ka përfitim, në Gjermani janë dikun 10 milioni shqiptar, në Zvicër janë 300.000 shqiptar, në Suedi 100.000, gjithë Evropa me shqiptar. Unë po të garantoj që në që se viziton Evropën, në aeroport, në stacionet trenave, në gjitha restoranet, por nuk folet gjuhën shqipe, nuk të shërben njeri. Ka hyrë gjuha shqipe gjithandej, njerëz që punojnë gjitha institucionet. Po, jo vetëm në Europë, por edhe më tej, në fakt ne kemi parë shqiptarë të cilët janë përshtatur edhe në kultura të cilat janë larg vendit tonë. Ne po flasim për Parlamentin Evropian, për përfitimet që ti po na thua, por nga ana tjetër ka edhe vende të cilat janë skeptike për ecurinë e Kosovës dhe nuk e njohin. Një ndërto është edhe Spanja. Si e shihni qëndrimin që ka edhe për të qenë kaq skeptike ndaj asaj çfarë mund të sjellë Kosova duke bërë një liberalizim të vizave, por ndoshta më tej edhe për rrugëtim që mund të ketë drejt Parlamentit Evropian? Shikoni, Spanja, Rumania, Slovakia, Greqia janë vende që akoma nuk e kanë njohur Kosovën për problemet politike dhe brendshme. Me atë son kam informacion, jemi shumë afër njohjes nga ana e Greqisë, që do ishte një bum shumë i madh për Kosovën pas Izraelit. Vendi i fundit që na ka njohur është Izraeli. Sa i përket të Spanjës, ju i dini problemet e brendshme të Spanjës, atje politikanë të ndryshëm për interesat e tyre të brendshme, thonë që në rast se ne e njohim pavarësinë e Kosovës, atëherë pse të mos njehet shkputja e Katalonisë atje?